Tre shenjat e horoskopit që nuk e falin kur të rathin. Ka përcimi një shgënimi në dashuri nuk është diçka aqe lethë sa mendojnë shumë njëres, sidomas kur vjen nga dikush që do të jep të jetën për ty me gjithatë, ka disa shenja që vojnë shumë më tepër për këtë, duke e mbajtur dhimbjen me vete për shumë ko. Demi Demi gjithmoni shaj gjërat nga kënvështrimi personal dhe kjo gjë bën që prit e ti të jenë jashë së të larta si të tila, shgënimet kthejen në dështimet të më dha për ta. Si përfundim fundim dhe marin shumë seriosisht këtë dhimbje që i shëqëron për muaj apo edhe për vite. Virgjeresha Personat e kësaj shenje janë shumë të fort, por ndien shumë të shgënjur kur traftohen në një histori dashurie. Nuk mund t'i përbalojnë pozitivisht sulmet, kritikat dhe situatat të cilat përfundimisht dalin jashtë kontrolit të tyre. Kjo shenjë mund të mos i tregoj qartë ndjenjat e veta, por e gjitha kjo bënd që të traumatizohet dhe t'i duhet shumë kohë për të ka përcyrë këtë ndjenjë ka ishtë delikate. Nuk e harojnë të rathtin, se spe besojnë se kështu sigurohen që zdo të ndodhë për sëri. Akrepi Personat e lindur në shenjën e akrepit nuk janë në gjendje t'i përbalojnë me letësi gjërat që nuk ndodhin si që dëshirojnë dhe i kanë nëndëruar ata mund të duket se ata kur nuk do të pendohen ose shgënjen, por në fakt e durojnë shgënjimin në dashurin në qofë së dhe kanë një pjesë të fajdë.